Sezoni i festave të fundvitit është konsideruar gjithnjë si një periudhë ngrohtësie, gëzimi e bashkimi, por kjo vetëm për fatlumët. Këtu nuk bëjmë pjesë ata që për të katërtin vit me radhë do të presin mbrëmjen e ndërrimit të viteve të vetëm në një banesë që nuk i është bërë dot shtëpi. A shikon zbukurime? Jo, nuk shikon zbukurime, sepse festa gëzohet dhe shijon kur jenë shpinë tënde. Kur pret të vinë fëmijët. Kështu që... Pse pretesh? Po prindin larg fëmijëve. Po t'ishim shpiti, po t'isha shpitim, shpia e madhe, vinim fëmijët, feston, prindim e fëmijët. Kjo është Rufie Xhilaga, dhe si ajo në Durrës, gjen shumë. Janë dëshmitë e gjalla të plagëve të hapura prej tërmetit të 4 viteve më parë, që ende sot shkaktojnë dhimbje. Në ato momente, shqyqy që shpëtuam kokën, në ato momente. Po, më pas taj filluan në vuajtjet. Rufia dhe i shoqi, prindër të 3 djemve, e investuan gjithçka kishin në këtë pallat në lagjen numër 5, por tërmeti u amori brenda pak sekondave. Që prej orës 3:54 të mëngjesit të 26 nëntorit 2019, kalvari i vuajtjeve për tas kishte fund. Ne si dyve që ishim, fillim gjetëm një gazonjere, pastaj kaluam një dhomë një guzhinë, po në atë shtëpi ku ishim një shtëpi peskaçe. Por vinte vera dhe duhet të lironim shtëpinë për 3 muaj. Ose do paguanim më shumë, sa xhonte pronari. Dhe një vera shtu bëm, paguam aqë sa deshte pronari, një sa që ishte qeraja e zagonshme. Plus që edhe kushtet nuk i patë me thënë drejtë, nga ty 2 vite aty kemi qëndru pa fush sobe, vetëm me gjgatuni me gas. Përpiqet të qëndroje fort, por dhimbja është më e fort sa ajo. Ka mall për djemt, niprit e mbesat, të cilët zdo t'i ketë pran kur tiktaket e orës të shënojnë mbërritje në një viti të ri. Se qaj ka munguar, se që besoj qdo vit i rrit njësoj ka qërë? Këto 4 vite i ka munguar jo, që ato them, ai gëzimi familjar, që a bët festa të pensionista. Fëmijët janë ato që gjallëroj nipat, mbesat, djemt, nuset, 3 quna. U bën 4 vite që nuk vinë dot. Ndima e quna va rritëm dhe blejnë atë shpite. Të gjithë ata kanë punuar shumë, e kanë investuar edhe më shumë për shtëpit, që mendonin se do t'i kishin stre për gjithë jetën. Si kanë qenë të 4 vite? Po çfarë pyet? Po çfarë pyet? Si ke shtëpia gocës? Të gjithë kërkojnë bashkimin me familjarët kur janë festat, po do dojnë shtëpinë tënde apo jo? Po, ashtu kanë dëshirë, shikoj. Nuk e shfarë. Nuk është se kam në gjitarë të madhë, në pensionist janë. Nuk e di se po mund t'i bëj vetë. Kujtim Repçe vjen çdo ditë këtu në pallatin numër 3 pran URT-s për të parë atë që ka mbetur nga shtëpia e tij. Është ndër të paktë të dëmtuar prej tërmetit që sot 4 vite pas nuk e ka ndalur luftën. Përgjatë këtyre viteve kam takuar shumë prej tyre. E venitjen e shpresave u adalloje fare lehtësisht në çdo ritakim. Herë kur i takonin për të përcjellë zërin e tyre në protestat për pyetjet pa përgjigje, e herë kur kërkonin bonusit e qerave, të cilat prej muajsh nuk i marrin. Shumica prej tyre janë larguar jashtë, sepse përballë thirrjeve që shkojnë në vesh të shurdhët, ndiheshin si Don Kishot. Don Kishot në luftë me institucionet, e përballë të cilave dilnin kurdoherë të humbur. Kam shku në bashki, kam pyetje të interesuara dhe më kanë thënë që firma ka përfundu punimet. Kam marrë takim me shefin urbanistikës dhe ai më thotë që çkeli se do t'i bëj, do t'i bëj firma. Çfarë do të bëj, pra çfarë nuk është bërë? Ja kam thënë me video të gjitha gjërat që kanë lënë firma, duke filluar nga prahu derës, si e pat vet, priza çelca, që nuk janë, as janë bendin e durë, për edhe nuk ka. Për shumë, për të bujë i kondicioner, nuk e gjithë ku mund të...
Se cum mund të vej një prisë për bukën që ne do t'i qash për substitut për lloj saline elektrike. Edhe dyert e mrendshme i ka sjell firma, ja tek janë, janë pa brava, pa çepca, janë lënë aty në shitje fati. Ti vetë ke komunikuar me ta, ja ke ngritur këtë shqetësim që shtëpia ime nuk është e banueshme. Patjetër, patjetër, disa herë. Bile mos them që më kanë bërë nga inati. Pse? Sepse i kam kërkuar llogari, mos bëni këtë keq, mos bëni këtë. Ku mos e doni këtë ashtu? Edhe ato si duket u hatmorën. Kujtimi është lodhur, por shpresat i ka ende gjallë se këtë betejë në një mënyrë anë tjetër do ta fitoj. Çfarë do bëj? Unë do t'i drejtohem gjykatës. Që bëj transparencë në firma se ku i ka çu lekët, pse s'e ka përfunduar hyrje. E ka shkatruar dhe pronën. E kisha në rregull dyshemen e verandës dhe të shtëpisë, i kisha në rregull, ata i kanë shkatruar ndërkohë dhe nuk i kanë zënë atë. Ti ndërkohë nuk do të hysh në shtëpi derisa të gjej zgjidhje apo jo? Po si, ku të hyj këtu? Ku të hyra? E shikoj si është. Kam bënë një ankesë në bashkinë për lënien e njerëzve në vendin e gabuar. Dhe bashkia më shpërgjigj pozitivisht. Edhe më thot, edhe mua, për njoftim dhe firmës, që të viti e ishi sa më shpejt. Çfarë është bërë ndërkohë me këtë? Asgjë s'ka ndodhur asgjë. Prej kësaj situate, prej heshtjes si reagim, prej pyetjeve pa përgjigje e thirrjeve që shkojnë në vesh të shurdhët, të tjerë kanë ndërhyrë vetë. Me paratë e hequra më njanë me bonusin e dhënë nga pushteti qendror, disa kanë rindërtuar shtëpinë e tyre. I till është rasti Olsi Kondos. Ju e keni lënë shtëpinë në shpresë të një firme ndërtimi që supozohej të rregullonte çfarë? Shi si ishte problemi. Unë i kam bërë vetë. Faktikisht shtëpia të gjitha, sepse shteti nxorri 5 milionxhin që mrena për mrena do i bëni vet. Ambientet e përbashkëta do t'i bëj firma ndërtuese që do vi. Dhe unë për një mur që kisha ambient përbashkë, thash po e bëj vet. Dhe e bëra vet, shtëpinë e përfundova vet. Mrapa ka ardhur firma. Dhe dihet puna që bëri firma, domethënë. Çfarë bëri? Për ata që se vi. I bëri gjithë hyrje firma, po punë firme. Dalësh shikosh nga jashtë si është gërmall. Sa ke investuar në banesën tënde? Me lek të reja, mbi 3.5 milion lek. Me gjitha redimin, se dollën një shloj e gjitha. Si e gjukon ato 5 milion që një që jo dhanë? A do t'ishte i vlefshëm për në një gjë në shpita? Jo. Më dhe se mund të thonë kështu, ty të kanë dhënë 5 milion dhe pjesën tjetër ka dash luks, ka dash të regullon shpinë shumë njërë. Jo, të vdvi kush doj inxinjer. Unë kam video të shpisë, unë zora 4 kolona. Vi një inxinjer dhe thotë sa lek do në 100 metra katëror që kam shpinë, nuk du parketin unë, edhe plakat, edhe lyrjen, dhe gipset, dekorimin. Sa do një shpit bëhet, muret, instalimet hidraulike, elektrike, sa do në suvatimet, inxinjeri e nxjerë direkt. Por edhe këtu, e mira s'ka fund. Problemi që lindi kohët e fundit nga pallatet e rindërtuara apo rikonstruktuara ishte se pakënaqësitë nuk mungonin thuajse asnjëherë. Të shumta qenë rastet kur banorët pasi u rikthyen në shtëpitë e tyre, ngritën shqetësimet se firmat e kontraktuara nuk e kishin bërë punën siç duhej. Parë firma pallati ishte shumë i bukur, shumë i mirë. Ishte siç, domethënë siç e bëri firma parë, firma Kevin. Ku erdhi firma mrapa pastaj kasapan. Dalësh vetëm te pllakat e mermerat atje jashtë te shkallët, domethënë duket çka kanë bërë, kasapan. Ne edhe i vodhen hajdutët masternetit. Unë s'akuzoj firmën për hajdute. Unë akuzoj firmën për ato që kalon mangët pa marrur. Për shembull, çka s'ka marrë? Për shembull, të fillosh qytë batiskopa të herë, që hynë mrena në për shkallë. Hekrat e shkallëve, si, dhe më thonë, telat e korendit, gabinat elektrike, ato të ujtit, sahatve të ujtit. Dhe të qytë dera jashme. Dhe dalësh nga kjo shpi, shikohet si është, dhe dalësh nga të ambjent, si nata me ditën. Tani që në kërkash? Unë e di që s'do marrë gjatë paktën të pjesa që kam investu vetë, edhe nuk i du.
pak të në tregullojnë hyrën e palatit. Mos tymë si në Kandahar. Si pas të dhënave zyrtare, siguruar nga Bashkia Durrës, në total janë 85 palate me shkall dëmtimi DS4, që kanë qënë ose janë pjesë e kontratave për riforcim. Në 19 prej tyre, si pas bashkis, kanë përfunduar punimet, ndërsa në të tjerat, vjon puna për riforcimin. Nga ana tjetër janë 28 objekte banimi miratuar me vendim të këshillit bashkiak për rindërtim, 12 prej të cilave janë ringritur në të njëjtin trual. Bashkia thekson se rindërtimi i këtyre objekteve me shkallë dëmtimi DS5 është një proces i cili nuk varet vetëm nga institucioni vendor, por që realizohet në bashkëpunim ndërinstitucional. Nëse nga institucionet përkatëse të qeverisjes qendrore nuk do të lëvrohen fonde për këtë proces, Bashkia Durrës thotë se do të vlerësoj mundësinë e përfundimit të këtij procesi me fondet e saj, duke filluar nga viti që vjen.